Jam i pafajshëm, kështu është deklaruar rreshteri i policisë Shefqat Kamberaj, kur është pyetur nëse ndjehet fajtor për vrasjen e Ilmi Ljufajt. Rreshteri i policisë së Kosovës, i cili akuzohet se me qëllime të hakmarrjes qëlloi me armë zyrtare veteranin e UÇK-s, nuk ka folur shumë në seancën e pagjysore ndaj tij. Avokati mbrojtësit të akuzuarit Haxhi Çekaj tha se do t'i shfrytëzojnë të drejtat e tyre për kundërshtimin e akt akuzës, kurse gjyqtari njoftoi se për këtë kanë kohë deri në seancën e dytë. Fjala është për prokurorin.